Ju kuptoj, atë doktor, nga këto dhëna, rezulton që kemi, ne kemi mungesë theksuar të mjekimeve inovative. Tani, si mund të ndërhy qeveria, shteti, për të plotësuar këto mungesa, a kushtojnë ato, pra çfarë duhet bërë, sa është kosto e tyre dhe çfarë mund bëhet nga gjithë instancat shtetërore për të siguruar këto medikamente? It's true that Albania lacks. Është vërtet që në Shqipëri pacientët shqiptar kanë mungesë të medikamenteve inovative për të trajtuar kancerin e mushkrive. Problemi këtu është jo më shumë për sa i përket kostos, por problemi është sepse ne e shohim si një kosto ekstra, por ndërkohë që duhet shihet si një investim në trajtim më të mirë, në diagnostikim më të mirë. Dhe kjo do të sjellë për shoqërinë një rritje ekonomike. Kam përshtypjen se ligjvënësit në Shqipëri kanë mungesë të dhënave eksakte të këtyre masave dhe të sa parave duhen për të futur këto trajtime inovative dhe cili do jetë rezultati. Kur këta t'i kenë këto të dhëna, jam i sigurt që ata do të marrin vendimarrjen e dur dhe gradualisht do fillojnë të përmisojnë aksesin për pacientët ndaj trajtimeve inovative, ashtu si në çdo vend tjetër të Europës. Dhe një gjë tjetër që është shumë e rëndësishme, është që zyrtarët shqiptarë ata kanë nevojë për resurse që të negocionojnë çmime më të mira për këto ilaçe që të kenë mënyrë që popullësia shqiptare të ketë akses për to. Doktor, duhet ndalem pak, cilat janë trajtimet inovative? Pra kur flasim me këtë term, çfarë në kuptojmë mënyrë konkrete që ta kuptojnë dhe qytetarët? So, 10 years ago, pra 10 vite më parë, shansi që një kancer mushkëris të mbjeton i fazës të katërt, të mbjeton të për 5 vjet, ka qenë vetëm 5%. Tani me medikamentet e reja është rritur në 40%, pra 8 herë më shumë, çka do të thotë që njerëzit do jetojnë më gjatë dhe ata mund të vazhdojnë të jetojnë, të punojnë, të kontribuojnë në shoqërinë e tyre, kontribuojnë për familjen e tyre dhe të kontribuojnë për shoqërinë e tyre edhe në do të jenë ende midis nesh, pra. Lung cancer is not kanceri mushkrive nuk është një dënim me vdekje më, nuk është pra i pakurueshëm. Studime të shumta kanë konfirmuar që këto trajtime inovative mund të ndihmojnë në mbijetesën e pacientëve, por edhe të përmirësojnë cilësinë e pacientëve. Këta do jenë pacientë që do rrinë gjithkohës me tuba në spital. Këta janë pacientë që ata shkojnë 3 deri në 4 herë në spital në javë, marrin medikamentet e tyre dhe vazhdojnë me jetën e tyre. Doktor, në rajonin tonë, Shqipëria është shteti që ka më shumë raste të kancerit mushkrive, apo jo, pra, për të saksuar, cili është shteti që ka më shumë raste të kësaj sëmundje? No. Nuk, Shqipëria nuk është në majtë të listës dhe relativisht duke krahasuar me popullsinë, me numrin e popullsisë dhe moshën, ka më pak pacient. Çka do të thotë që do ishte shumë më lehtë për ligjvënësit që këtë investim ta implementonin në vend krahasuar me vende të tjera në Ballkan apo në shtete të tjera të Problemi këtu është që sa prej këtyre pacientëve kanë akses ndaj diagnostikimit inovativ edhe ndaj trajtimit.
Dhe në këtë pikë Shqipëria nuk është mirë, pra nuk është mirë në trajtimin dhe në diagnostikimin e pacientëve me kancer të mushkrisë. Po pse mendoni se kjo nuk po funksionon siç duhet në sistemin tonë shëndetësor për të parandaluar dhe për të kryer një trajtim inovativ? Pse ndodh kjo? Healthcare systems. Sistemi i kujdesit shëndetësor është një sistem kompleks dhe i komplikuar. Kështu që shkurtimisht po ju shpjegoj diferencën. E komplikuar është një avion Boeing 787, ka 8 milion pjesë dhe nëse i bashkon sërish bashk, ajo do fluturoj sërish. Kurse për kësaj përket diçka e komplekse është majoneza, të cilat me vezë, me limon dhe pak vaj ulliri i mikson me vaj dhe nuk është se mund t'i kthesh prapë mbrapsht. Pra, implementimi i këtyre masave në sistemin shëndetësor është një mënyrë se si të përfshihen të gjithë aktorët. Pra do të thotë pacientët, doktorët, media, ju dhe kolegët e juaj e nisët një iniciativë të tillë. Në rrugë diagnostikimi të gjithë, pra aktorët duhet të punojnë bashkë dhe për të punuar bashkë duhet të adresojnë çdo lloj sfide, duke u marrë që me resurset e limituara, duke futur politikat e duhura, duke bërë një studim i të kostos që kur sa na duhet të investojmë dhe kur do marrim rezultat. Kjo nuk është një diçka shumë e lehtë. Dikush duhet ta fillojë një diçka të tillë, dhe nëse politikanët nuk e fillojnë, atëherë ka aktorë të tjerë si në sistemin shëndetësor, pra për ta bërë që një diçka e tillë të nisë dhe të funksionojë më mirë për sistemin shëndetësor shqiptar. Doktor Djambazov, shumë faleminderit. Ishte kënaqësi të kisha në këtë bisedë. Ju uroj një pasdite sa më qetë dhe shpresoj të kemi sërish për të folur për këtë problem dhe të kemi zhvillime nga ana e qeverisë shqiptare për trajtimin inovativ të kancerit të mushkrive. Faleminderit shumë, doktor.